Yeah, I guess.
Eu já ficava com a hora.
Të nderuar mysafir, të nderuar motra dhe vëllezër. Shpallim të hapur programin e ceremonisë së rimarrimit të 4 muaj të rënëve të luftës në fshatin e Kosë. Ju lut që me një minutë të thjeshtë të bëjmë nderime të gjithë dëshmorëve dhe të rënëve për lirinë e dhëllt. Lavdi! Poflit për t'i ndihmua, Islami edhe pse ishte i ri, zemrën e kishte me plot frimri. Filluan granatat hiq pa janë da, në mes të gjoksit një shkret Islami t'i ra. Dora ju thapt ati armiku, që në ljunën e rinis jetën ja vyshko, edhe Islami ishte një shtar i ri. Kështu dha jetën trimi për liri, nuk qa nëna as babaj ti, që kishin as të djali zemrën të trimri. Islami vdic, por jo, vetëm ka ndru jetë, në zemrë tona gjithmon i gjallë ka vëmbet. Lavdi u qovë të gjitha tyre që për liri ranë, i leht u qovë dhe i Kosovës në anë. Lavdi! Lavdi! Që në rrugën të një punën, që të rrugën? Që në rrugën? Kasi pruj sot, vëllaj Islami dëndje vjeqar, dore shkallë të latë vrar, ishe i bukur si zëtë pëllumbi, dhinge për ty, grykën e tundi, o e shtunë me tre prill, në i mure, një
Jonën e rastit do të thotë kryo administratori i fshatit zotëri Fatmir Dubolli. Të nderuar mysafir, ju falenderoj për pjesëmarrje. Jemi të buar sot këtu për të përkujtuar erivorosur me të dashurit ton dhe për të bërë nderimet me të sinqerta atyre që u martirizuan për lirinë e Kosovës, atyre që dhanë me të shtrenjën për liri jetën. Pas fillimit të luftës shqiptare e u hequr nga ushtria shqiptare e Kosovës, populli i këtij fshati u bashkangjit luftës me të gjithë potencialet që kishte. Ky fshat nga gjiu i vet nxori afro 100 ushtar, nga këta ran heroikisht 3 dëshmorë. Gane Kastrati me Nofken Muhaxhedini, Azem Kastrati, Tisni Morseli, kishim edhe 10 ushtar të plagosur gjatë luftës shlimentare. Ushtria terroriste serbe, duke e parë këtë fshat si një vatër të fortë të ushtrisë shlimentare të Kosovës, nga vështërsit e krijuara, vdiqen Zel Gashi, Danush Gashi, Fajris Gashi, nga teftatit dhe shiu i madhë qera, me 3 shtator, vdiq fëmiu 5 muajsh Ismet Rustaj. Pas armëpushimit të krijuar, ndodhin gjarja tragjike Reçakut, e cila trokitin e ndërgjezen e bashkësisë ndërkombëtare, e cila vendosi të sulmoj forcat ushtarake, policore e paramilitare serbe. Gjitim shumë mërzita, gjitim për të Azelu Tita, a që që shushtar, vëshgohë të të lirin kur për ndalë, dhe në ka dalë e poshka zbritur, ku e pa gjyshën të këshën dritur, thirë shokët shpit të shpit, që të shkorin me të rjek, ata e thonë ata dretar, ftyrë e shëndris të silull e barë, gjysh ty që të fatëm, në jim krenar, të jim të një fali Kosovës nalë, me gjakun të në gjysh, shkuaj të fjallin njëri, e tani pusho, gjyshim në qëtësi, kën nga për të gjysh, nuk të qytë kur, ja kështu në mësoj, me i madhë burë. Të zrasim babin ti, për babajnë tim të vërarë, me rjedhin lët e kënari, pa babajnë unë beta, për humbje u pikluam, si më mbushën lët, për liri në fituam. Të gvarë aty të vrapova, në zemër ndje kënari, për ti të reguar babit se vituam lirin. Për herë do të kujtojmë, do të thurim poezi, si që na mësove ti vetë të këndojmë për liri. Pa ty babim betem, po nuk ndim i të vetë muar, sa tërë këj popull ka arë për ty ndëruar.